të ta shohim pra gjatë rrugës. Ajo karika e fundit, mbase s'duhet ta them, ka qenë gjithmonë problematike. A thua? Po. Në problematikën në çfarë këndvështrimi? Ka trazuar gjithmonë urat në program. Po, tani dhe unë ja një arsye që pse kam ardhur në përputhen. Po përveç kësaj, më thuaj pak si është Xilora në marrëdhënie me meshkujt. Jam shumë strikte, jam shumë shumë selektive dhe mbi të gjitha më tepër do thosha sapio seksuale. E kam cilësuar gjithë kohës edhe pranë të tjera. Më pëlqen shumë truri i një rasti konkret i një djali. Po duke qenë se gjithë kohës ja prioritet kësaj gjëje dhe profesioni po ashtu më lidh me këtë gjë, sigurisht që duke i mëshuar kësaj këti drejtimi, absolutisht që edhe njerëzit rreth e përqark i kam selektiv dhe i kam të zgjedhur, ashtu sikur se i dua. Ai ka bërë, ai ka bërë ky filtri yt kaq specifik të vështirë që ti të absolutisht të gjesh dashurinë jashtë? Pa. Po? Pa. Tani, përputhen është një eksperiencë, wow! Xilora, truri, ti e di që është brënda një kalëpi që quhet kokë dhe pasaj koka është mbi një qafë që ka një trup rreth e përqark? Sigurisht, po. Kështu që si i njeh njerëzit i vetëm nga trut nëse nuk i jep mundësinë apo nuk i shef edhe... Po shiko, nuk është e gjykoj që nga kopertina, sigurisht që unë jap mundësinë që të njihem me ta, të ulem, të diskutoj, të flas, jo vetëm me rastin e komedisë. Para se sa të shkosh, po me kushdo, kushdo. Para se të shkosh te truri, këtyre djemve që jep mundësia, ke dhe pëlqime të tjera, pra estetika, gjatësia, mosha, brun, bjond. Sigurisht, po tani unë thash cilësova, evidentova tre karakteristika që unë i mëshoj dhe gjatë gjithë kohës kam tendencën që të shoqërohem me këtë lloj tipologji njerëzish, të themi. Ndërsa për sa i përket anës karakteriale performative, po themi, sigurisht që një mashkull, një djalë i kuruar, estetikisht mirë, i veshur bukur, me vetbesim, me confidence, të themi, si në rasti konkret, pa të bërë qefi dhe lajka, vesha jote është spektakolare sot dhe sigurisht që i shton plus pëlqimit të ti. Si mund ta kritikoj unë këtë tani? Besoj e je qartë, Xilora, që Arioni është... Nuk është për dating, është opinionist. Arion është i lidhur. Tani, e ka këtu. Me që se Arioni më pyeti, të leqikuj si të janë vigilent për të dëgjuar se sa janë preferencat e mija. Quna gjithashtu janë vigilent. Nëse duam një gjithë mund edhe ta marim. Po mirë, Xilora, Arioni është ka parametrat e një djali që ti të pëlqen. Po, sakt. Duke si një djali që mund të plotsoj kriteret e tua. Po, eksakt. Atër, me që se Arioni nuk e kemi për momentin, së është si Arioni, opcion, po. Nuk e kemi, me shpresë edhe shumë gjatë, si të doj Arione. Po, Arion, dua të alut Arion në dorën të ndë, cili vendon ti nga djem që kemi të këthyër, se mund tjetë më njashë me ty? Me mua? Që mund zëvëndsoj një Arion për Gjiliolën? Aldo. Aldo? Po, me ndaj që është gentleman, është kavalier, është djallë me goxha bazë dhe... i formuar, mendoj po, jo nga ana e forcës, unë jam më i fortë se ai, sa ai nuk është shumë i fortë, po që po, je i sigurt për këtë sepse mund të bëjmë një ndeshje tjetër. Patjetër që po. Po Aldo zakonisht të lë të fitosh, është djalë kavalier. Arion, shumë faleminderit për vlerësimin e cilësive të mia edhe bie 100% dakord me ty. Atë pëlqen Xiliona një herë, o Aldo. Po, karizmatike, është interesante. Është se Arioni po të shtron rrugën për të Xiliola, nëse s'po e kupton. Po, po. Të pëlqen. Është një femër dinamike, më pëlqen energjia e saj, edhe mbi të gjitha që është sapio seksuale. Kjo më pëlqen që kjo shikon vetëm mendjen. Edhe nuk e di, jam shumë i intriguar. Si e ke mendjen? Je intriguar. Si e ke mendjen? Të mbushur plot, Arion. Të mbushur plot. Do t'ja zbrazës me Xiliolën. Okej. Do t'ja zbraz një herë mirë. Sa keq që nuk është fati yt sot, Aldo. Por do vi. Sepse ne kemi bër, nuk e di, ne kemi bër një zgjedhje për Xiliolën. Xiliola është vetëm ideal për ty. Pa, pa. I fundit që nuk është kthyer ende. Ai është laj thaj, ai është. Ai. Jo, jo, nuk është laj thaj ai. Ne kemi po një herë, po një herë po themi ne. Që është në pritje të çunave që thonë për putën ti nuk e di akoma. Pa, pa. Por ne sot kemi vendosur që ta përzgjedhim, do të thënë ta përmbledhim këtë gamën e zgjedhjeve të këta bukuroshët që kemi këtu. Dhe tani, do të kthehet për ty, Ardi. Misteriozi që ka 10 orë i kyer. 4 ditë.
Hajde Xhiri Olat pëlqen? Po, simpatik, çon simpatik. Ja të ndjekim simpatik. Atëherë ndjekim skedën, ndjekim skedën Ardit dhe shikojmë ç'mund të katranosni ju të dy. Identiteti i fundit që ne zbulojmë në këtë maraton shumë të gjatë javës e parë të këti sezoni të gjashtë të përputhen është Ardi Velio, 30 vjeç dhe i arrestuar sepse ka vjedhur identitetin e ish shefit të policisë. Sparita ta kuptoj do të Ardin. Ardi ka syze si frasë serial, për pasaj e ka busqeshjen si... Serial killer. Si 5 vjeç. Unë jam Ardi, vina i qytetit Vlorës. Si që duket që kjo ishte e përbashkëta që kemi Xhiriolën, ëh? Kjo ishte një nga pikat të cilat ne u ndalëm, duke qenë se edhe ti Xhiriola të pëlqenin shumë flonjatët. Ne menduam që një flonjat do ishte zgjedhja e duhur për ty. Edhe Ardi është shumë i mirë se i plotëson të kërkesat e tua, ta dish. Po, po ashtu deri diku, jo të gjitha. Po pse më dukesh pak si e s'ka fol akome, akoma s'ka fol i shkreti. E, apo ja, po i lapë sirat, s'po mu s'po ndihem fare, shkë ta fol, a fol. Mu në digjova dërsa foli edhe në video avash avash, sa ta shu. S'më pëlqeu se flet shumë si goc. Ua, s'po pëlqeu të mu? E më duket si kur kjo programi juaj ka gabuar për puthjen. Me në edhi. Po a mirë me ma thonë sy të muajnje, mos shif nga Megi këtu këtu. Nuk pëlqeu të? Nuk pëlqen zëri. Se? Nuk pëlqen. Ku? Si ku? Në të folje, në gjitha. Se qa ka folja ime? Nuk pëlqen, më nuk për të rejsh më si... Po si është zërim, qa halli këti me zërim ti? Më falim, sekund, ju një tem. Pa. Nuk pëlqen. A mu dje diçka që nuk pëlqen. Gjilona ka zë gazetaresk, e para. Pa. E dyta, ne vërtet jemi impenjuar që kjo t'ishte një dyshe e mirë. Po më duke se keni gabuar. Pra, algoritmi jo nga bon, thua ti. Pa. Jo, Arion, akoma jo. Ardi, është kaq e pafalshme për ty fakti që ti s'të pëlqen zëri Xhiriolës se një Xhiriolën, asnjë nga ne se një Xhiriolës apo. Unë jam në Vlorë Xhiriolën në një. Si çdo vlonjat. Ardi, domethënë Xhiriolën e ndjek në Instagram, e njeh si një vajzë nga Vlora, duke qenë se ti je nga Vlora. Dhe duke ja shtuar të gjitha këtyre ti që aty ke rezerva për Xhiriolën dhe pastaj të gjitha këtyre i mbi vendoset edhe zëri që ti të bezdis? Mua zëri mbezdis shumë. Se flet shumë. Unë kam një tip që dua që një gocë të flasë qetë me mua. Jo të më krijoj probleme. Zëri i Xhiriolës më krijon ankth. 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 Më rënd kjo. Ankth, si theore? Ankth. Po shiko, un kam përshtypjen që ti do kesh kaluar në paranoj pastaj që se ti ke arrit deri në këtë moment. Po me gocën vlonja ti kalon para një. Po pse? Si pse? Po mirë, ti më the mua që ke jetuar në Vlorë apo jo? Po un kam jetuar jashtë edhe në Vlorë. Po, po mendoj jo kështu vlonjate tjetër të është përputhur zemra, si ka qënë? Asnjëherë. Asnjëherë, po kush ka qënë ajo që t'kallon kështu me... Traumatizm. Me hije në fojnë za ose me problematika emocionale. Kush ka qënë? I kam parime në familja. Më falë, që fa të thot familja jo të ty, vlonjate jo? Me traumatizm. Vlonjate jo. Seriozisht? Se shtu jeni disa vlonjate. Mirë, unë s'mirë. Më falë, nga e ke babin ti, nga e ke babin më origin? Babi është nga Çamëria. Nga Çamëria, po mamaja? Edhe mamaja, jam qa 24 karat. Dhe ti je rritur në Vlorë dhe të kanë thënë vlonjate jo? Zero. Nga i duan ata të shpistate, gocat? Shqiptare, po jo vlonjate. Jo vlonjate.